Himne shtetërore ngritën në këmbë të gjithë të praneshmet. Interpretimi tyre bërë që të filloj dhe manifestimi për nderë të 110 vjetorit të Kovendit të Unikut. Kjo ngjarje historike, por edhe të tjera në vijimësi, po konsiderohet si një bazë për unikase që të kontribuojnë akoma më shumë në çështjet kombëtare. Uniku ynë, në të gjitha etapat e historisë sonë, ishte i rreshtuar krah me të drejtën e popullit dhe kombit tonë. Dhe si i tillë, unikaset do t'i gjejmë pjesë të gjitha proceseve të mëdha politike e historike të kombit tonë në përgjithësi. I gjithë kjo organizim zhvilloi nën patronatin e presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani. Shefja shtetit foli me fjalet më të zgjedhura për këtë ngjarje të rëndësishme për shqiptarët. Kuvendi i Unikut u mbajt në një moment vendimtar të historisë së popullit shqiptar dhe u dha krah përpjekjeve të tij për mbetësim. Prandaj ai hyn në rrjedhën e ngjarjeve të rëndësishme kombëtare duke qenë se ofroi platformë të qartë për lirinë e tij. Me epitetet të tilla, u shpreh dhe homologu i Osmanit nga Shqipëria. Kuvendi i Unikut paraqiti platformën e pastër politike dhe ushtarake kombëtare për shlirim. Për rëndësinë e këtij kuvendi folën edhe historianët. Vendimet e Kuvendit e Unikut motivuan edhe më shumë ideatorët e kryengrigjes së përgjithshme. Kryengrigja si opsion u përkra edhe në kuvende krajnore dhe tubime të vogla gjithandej territoreve shqiptare. Organizatorët u kujdesen që ky manifestim të mbarojë në një mënyrë të veçantë.